Rreth 3000 tifoz në Pallatin e Sportit në kryeqytet kanë shijuar spektaklin e skuadrës së Tiranës, e cila ka fituar me 25 pikë diferencë ndaj Beslidhjes në finalen e 5 për titullin kampion. Një ndeshje e bukur e plot emocion, me sfidat e saj e në fund me fitore. Ndër të tjera, Erkant Karaj, trajner për skuadrën e basketbolit, thotë se për të, fitoria ishte emocioni veçantë, pasi vjen për herë të parë si trajner i skuadrës së Tiranës. Basketbol, sërish kampion. Si ka qënë kjo? Kjo javë, le temi, pas fitoreve. Shumë emocionuese, me të drejtën. Për arsye se ishte titulli i parë i imi si kam si po themi trajneri i ekipit Tiranës, si lojtar kishim fituar shumë, edhe normal që gëzimi po ka qenë aty gjithmonë, po kësaj herë ishte papërshkueshme dhe po zgjat pak se shumë po bëhem më rahat. Si ka qenë si sezon? Do të flasim për këtë. Nuk e di, shumë fillimi ka qenë pak shumë çuditshëm, me vështirësi të shumta, po edhe me gëzime të shumta, më thënë drejtë. Pati surpriza, domethënë gjatë rrugëtimit. Pat një luhatje të madhe, pat një disa humbje rresht, sa që një humbje besimi më pas, sepse në sport ndodhin këto, ka shumë të bëjë besimi, por që më pas ditëm të bëheshim bashk, edhe po themi shkonë në drejt titullit. Në finalen ka pas shumë njerëz, a që ju më bështetën? Shumë njerëz, në drejtën. Ne kemi ditë gjithmonë që kemi më bështetje, por këtë vit, po themi, që nga fillimi, kemi pasur salën, ndoshta faria nuk është shumë e madhe, por kemi pasur plot, si dëshë të tjetë. Më thënë, mbështetjes kemi pas. Çfarë bën një skuadër fituese? Neve radhë parë nga bën stema një, sepse shumë nga bjen të tanë, luajnë që me moshat në ekipin e Tiranës, edhe rritën në fanelën e Tiranës, rritën në mentalitetin e fituesit gjatë gjithë kohës, edhe normalisht që kjo është një plus e madhë për çdo skuadër. Përveç kësaj, ne kemi një bazë, ta shqiptar shumë mirë, e dim shumë mirë punëtor, por që edhe çuditërisht se ne e dim që në punë shumë pak shok mund bësh, ne kemi edhe shumë shok jashtë. Kështu që ky grupi që formohet edhe brenda në stërvitje, edhe në gjatë ndeshjeve, po edhe jashtë kur nuk je në orar të fokusuar të punës, na ndihmon që të jemi bashkë gjatë gjithë kohës si në humbje edhe në fitore. Është një grup i përqendruar në basketboll apo secili prej tyre bën dhe punë të tyre personale, pra ka një tjetër përveç kësaj? Përgjithsisht ne kemi djemë të ri që janë të fokusuar në basketboll. Pjesa basketboll përveç se shkollë ose në një, po themi, që është normale, që është normale që duhet ta kryej në një obligim tjetër të moshës. Kemi edhe 2-3 lojtarë që janë, po themi, në një moshë cik më të madhe, dhe kanë dhe familje për të mbajtur. Le të themi pak te finalet e emocionet e saj, momente papritura.